Pra, aspekti i kurbanit, vërtet është një ibadet edhe një sakrific, e cila nuk është e thjeshtë që është me njëherë e marë njërës. Por kurbani që ne e realizojmë i shala ditën e sotshme, është pra një ibadet, është një sakrific me të cilën neve mundohemi me tregu se nuk jemi na ata të cilët ku përgjigjemi Allahut dhe në shanu, thjesht veç për me e kry një ibadet të caktum që kotëmën me aspektin e kurbanit si kurban. Por ne e te dojmë me tregu se jemi të kaqë shumë me e sakrifiku edhe gjithë qka që Allah më zërëshan në kërkëm për e njëkshme. Jemi të kaqë që ne me e demonstru me rastin e kurbanit se jemi të kaqë me therë edhe me prejë edhe shumë qka tjetër dhe jetën tonë. E që mbi të gjitha, ndoshta neve thirremi që në këtë rast me ushtru njërën më të mirë aspektin e therjes edhe prejes se fjales une. Nëse ne në këtë rast e ushtrujmë edhe e kuptojmë se një prej porosive më të pa të kurbanit është që ne me e therë fjallin une. Mendoj se kishtë qenë arritja me madhe e shtë mirë për neshë. Nëse ne arrim sot me e prej këtë sprovë që ne sprovohim në te, nëse ne arrim që me ditë se kurbani thret jeshtë poshtë edhe shumë tjerave në thret me sakrifiku sot fjallën une. Këte cilën, mendoj se kushtë që është duke e po realitetin që përna shkillohet. Edhe në aspektet tona që po thëmë edhe për si praktikus. E mos nështë kërë fjalla për realitetin që e kemi në Kosovën tonë, po edhe në ymet. Mos nështë për aspektin e zhvillimeve që e kemi, qoftë në aspektet dhe hatë politike, ekonomike, shoqërore në përgjësim. Jemi duke ushtrovu me atë që une. Kur nuk po dini me thonë se ti. Kur nuk po dini me thonë se ne. As po dini me thonë ju. Keni mundësi, ju keni qëra falit. Keni kvalitete, keni se. Keni mundësi qëta që i duhet po, që i duhet po përitonë. Po, keni kvalitetet të shumëta që nesë jam pëhojnë. Jemi ata cilët po nuk me nëshmojmë i nështë a vetër, edhe me sigurit me ndojmë që kemi, posedojmë një qka i qalë, që duhet një afuku, hatë mësoj posodën. Por, anë tjetër po, para kësojna ne duhet me di që para se të respektojmë i tjetër, para se të qmojmë kvalitetet edhe njërësit, edhe aspektin e kontributeve që i kanë tjekë dhe që përjapin, kur ne nuk keme qenë ata të cilët, do t'i në gjendje me ofruve tonë. Pra daj, pa dyshim se sakrifica neve në thret, pra që ne me sakrifiku fjallën une. Me sakrifiku këte që e dim se shejtoni ka thonë une. Unë jëmë majqëmushën se sa ademi. Se unë e qenjë nga pejzjare, ka thonë, ademi pej dhejo, pej loqe. Kështu e ka shprejë qibrin edhe me një malsin e vetë. Une, kjo është prej sifateve të shejtonë. Une, për e përstëritin, soherë. Nëse ne arrimë si vërtet këtë aspekt me përmisu në këtë bajranë, nëse këte e morën këtë mesaj ne nga kurboni, nga sakrifica, nëse këte mundurin me ushtru ne, edhe me kontrolu vetë edhe me posë të tëtë paske të posë problemet plane me unin. Nëse arrim me kuptu se të tëtë, sëtë dhe që kontribuaj, gjithë mund jemi të mandë. Sa të që kontribuojmë që të mund jemi të pak, nëse nuk e kemi
toți ai tăi. Nëse nuk e kemi edhe vlautor kreator. Nëse nuk jemi në krah vlautor. Nëse ne qëtë nuk punojmë i zbashku me nështu proceset e të Kosovë të para. Po me ndojmë që njërë na jemi, na i shumë proceset të para. Këtë ju tjertë nuk posedën e asgjë. Na jemi që e keni zgjidhje me problemeve të Kosovës. Ju s'keni asgjë. Na jemi. Gjera të cilat përdetin ato i popë, të njemi të shpitot. Të njemi duke pase, kjo teori nuk ka mundësi dhe me i gjithë proceset për para. Kjo aspekt i angazhimit në të gjitha fushat, po edhe në aspektin politik për përshemi, nuk ka mundësi me i zirë problemet e Kosovës. Por ja se, nëse kjo bohët pasat, nëse kjo bohët duke mos pas pra teori, teorinë fetare për e qurë, nëse kam drejtë kështu. Edhe pse në esenjë në edhinë, hëtë se teoria islame është më e gjerë se sa fetare për e qurë. Sepse zgjidhja islame është zgjidhja që Allah është e shumë në kërëfu, pra njerëzimë, i ka ofru këti ymeti, dhe prandaj edhe është e vetë një ndoshta. Apo pa fjallë në ndoshta, se sështë në vendë të fjallë, fallë. Po kjo është opsia jo. Dhe da ima. Nuk ka përshim se e vetë një zgjidhje është zgjidhja islamë. Por ja se njerëzit më të podojnë me e këptu. Ja se ata podojnë me përjetu që së cilë me hanë une. Na jemi. Dhe prandaj, po themë, nëse do në Allahu zhe shanë e mërtej, e kuptojnë i pro këtë mesaj edhe nga aspekti i sakrificës apo i kurbanit që ne e bëjmë, e me cilin nuk tregojmë thjesht që jemi gjendjen a vetëm me ofru një sakrificë prej deles apo lukës apo qatë pe tjera dhe që lejohen. Por me te podojmi me dëshmu edhe me demonstru nga dëshmërin tonë që ne pra duhet me sakrifiku shumë qka në jetën tonë. Duhet s'pari ne me sakrifiku pra aspektin e egos tonë. Me sakrifiku kojte. Këte me e shtyme. Këte mos me lanë me ardhë në shprejhje. Kjo e cila është sot më shumëti, ajo që po një zotrarë. Kjo e cila është sot vërtet, duke i shkaktu problemet më të mëdha në të gjitha fushat e jetës. Edhe tek ne, po edhe i mëjtë i islamë në përgjësi, na po e shohë realitetin që fare kemi. Na po e shohëm si shfaq gjendjeve ku i kalu i mëjtë i islamë. Nuk kemi zgjidhje tjetër, vetëm se me u kthy pra programit që Allahu xhaleshan ka dhënë te. Programit të cilin e ka zbatuar Muhamedi alayhiselam dhe ashabët e tij. Nuk do të përmirësohet fundi i këtij ymeti, pos me atë që është përmirësuar fillimi i këtij ymeti. Kështu ka thënë ulemaja. Nuk ka mundësi të përmirësohet e sotmja e jonë, pos me atë që është përmirësuar. Edhe është thjellë e djeshme e jonë.